Ndodh shpesh me aktorët e portokallisë që të mjësohen ka i shumë me skenën, me publikun, me partnerët e tyre në numra, sa që edhe t'ingacmojnë për gjatë shfaqës. Edhe një ndër këto raste është edhe ai me Ledion, që ngacmon ka po ja hekri në fakt, dhe ngacmon në skenë, more Ledion. Po, unë ngacmoj gjithmonë, po mbaj mend për kë rast tua. Janë dy raste në fakt që e ke ngacmuar Salcano. Një ka qenë kur i gjetë sozinë ti, vëllai në skenë. Ka qenë interesante se... Po ju janë skenë edhe ma kapi syri, po thash, po ky kur doli këtu, një si, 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 po exager, exageroj, po ishte një fragment shumë i shpejtë edhe për njëre futan lojat e djalit, ne ju të regua shumë dashamirë, se mund të mërët edhe për tërës këtë punë. Jo, publiku përgjithsisht i mirë pret. Përgjithsi, po kur e ngre tjetrin këm para të gjithë, këshuaj, po të ishte shumë bëhet aktorë, nuk ka pse, ka njës që kam pizdi. A ju të regua shumë dashamirës, Gjerastin ta përshëndes, bravo, u të regua shumë sportiv. Edhe aty bëm disa dialogje, po nuk e denigruam si për, si, sa ishte me të fejuar, më duke ta me këps. Edhe ishte i veshur me tuta, edhe me mjekër fiksi hekri. Edhe unë për një gjithë rastin, thoshë shikoj ke vllajën, edhe i thash se mos jetë xhepis dhe ti ore, si ky. A i e mori me sportivitet, që ishi, po këto janë gjëra shumë simpatike, duhet ndodhin për mendimin tim. Pa tjetër që po. Madje dhe e kishin futur dhe numër, nuk e kishin prerë si po, u dhanë transmitim. Edhe ne kemi dhe do të shohim vetëm atë moment. Ja, tu të shima ka të kotë të dashi, jo? Kush për tini këtu, kush për tini këtu? Ajde këtu, shiko e vlojnë tëndë. Ti si risa të zanë. Ja, me të... Ja, ja! Se mos jetë gjepis me tërmën? E ka vla për babë! Ores po më ngrejt celularin. Tani në momentin e dytë u tregove pak më agresiv. Në momentin e dytë për këtë që thua për ta vras apo jo, ishte pak e fort. Jo, ishte, po i kishim një dilemë kur shkruajta skenarin. I thash si do t'ja bëjmë, po tha publiku po. Vrite. Nuk isha një përgjigje. Të premte tha një tre veta po shumica, bëm sikur s'dëgjuam që ata që thon po. Dolëm jashtë apo sala, si tha po, ai deshin të vrisnin mua. Çtuna në përgjigjen gjithë, jo, një zëri dhe atë un e improvisova, i thash, "Da, më sa të dashka në plerë." Edhe doli simpatike kështu si. Megjithatë publikut nga ndonjëherë nuk duhet të shkosh drejt, se ti mund të mendosh në logjik të drejtë, se ti mund të mendosh që publiku do japi një përgjigje, ndërkohë publiku të surprizon dhe jep atë përgjigjen që nuk pritet, se janë dhe ata brenda rolit. Dëgjoj, ata janë brenda rolit, po pak a shumë ata jetojnë dhe ata me portokallin, përderisa vinë, ata e dinë dhe biografitë e personazheve dhe kur është me shaka, kur është pa shaka, edhe unë pak a shumë ishe vetëdijshëm që do thoshin jo, se ore, do na kishe hequr qafe salcën. Po, duhet të eqi kapo qafe e kurin për shkak të bështymës, ose duhet të eqi njëri. Por nuk ja dole dot. Ja një sekret për kapon, po të më është personajji me më shumë kostume nga gjithë personajjet e tjera. Që i ndronë edhe më shpesh. Kapo është personajji që aty poshke garderopa ka një të vetën. Po me thënë, unë jam me më shumë ngjyra nga të gjithë këta. Për shumë Ramadani ka i paltuta dhe një bluzë tirane. Ky liku, hidrauliku, kam atë të hidraulikut. Kjo së është se, po të kërkoj nuk mjapin, po për të identifikuar figurën në sa më shumë, neve edhe kapo për dënë atë që të fortët i ndrojnë, i bëjnë edhe kostumet, e kështë shimataj. Për dënë që kanë leke këshu, unë e kemi zgjidhur. Ta shohim pak edhe momentin e reagimit të publiku, të kësa kapo i pyet, a do të heqë qafe, apo jo hekrit? Kam dyor që të kërkoj që ke bërë balerino. Qële? Je bërë balerino? Jo, edhe mund më vrasës, po që më posë vdesës e një randë, nuk jam balerin. Po njëri u kërë bënë sparkatën, se bënë se do bëhet avokat, e bënë se do bëhet balerin. Rama ik. Mos u zita, mos u gabo. Nuk të gënje, jo kapo, jo! Ja, këtë këngër me zore kujton të. Të me kure dash kanë plirën.
Ata po t'i thosha kur dolem, po të t'kishin thënë gjithë një zëri po vrite, ç'a do bëni më salë? Ç'a do bëja? I thosha, si t'ja bëja? Se s'kisha një alternativë. Ose do thoja tashi ta shpik tashi, nuk isha shumë i ngarkuar se gjeja dot. Vetë jo se më duhet deca kohë do ta vras më vonë, do mënda bëja kështu për shkakun. Vaçat vjen se dëgjoj tashi qenia është e qetë, nuk e i veshur brenda petkun e personazhit. Mendon si ledjo, kurse kur vishesh ke kapo mendon si kapo, edhe aty të vinë tjera fjali brenda rrethanës gjitha bashk. Tash jam do vijosh me ngacmimet në salcën. Në salcën? Unë ngacmoj çdo njeri në punë, mos vetëm salcën. Më jam pseudonimin Helmi. Nuk e dim sa Helmi, do ta zbulojmë me siguri deri në fund të sezonit. Tani le ta shohim një çik numrin. Direkt. Ti mua, Ramo ik për kokë tënde. Ti dhe më zhvesh kraun mua. Po qarë thua mo, ti në burg vetëm buk të se kur ke ngren mu, unë në kisha mishin të rëlojet mo. Ja si, jam i Dani, adhi dhe ke kape Dani. Ramo ik po të them. Ramo mo sik, shiko si sa të ndodhi. Ore ti baterisë e bëjnë që ke emocion. Rama ik për kokë tënde, kaq po të them. Hajde edhe njëherë, kaq po të them edhe njëherë, edhe njëherë, mo çfarë thua ti, ku do vesh ti? Ulu mo këtu shpejt. Rama pritje. Ale mos e çmë vret këtu. Se çmë.